Po e nisim logjikonomin e 50. Watch a krimi, Allah, watch a krimi. Ja, që hadë ma më masëm shërda, watch fa makabre. Na bobës nuk fulli mas me të shpis, as adin dohëm, nuk jadojnë a fort mirën, as vejtërit. Bo dalbre, bo dalbre. Po ati që me ta pjek një biftek, këthil, adë ta pjek oqin një biftek. Pra ashti vetëmi popull në ruzullin toksor që ka këtë. Si thoni kësaj? Mja pi cikun, mja njën cikun që është përta, adin mja mërë të mirë të përtejnë. Ani, që është kjo mja njën cikun? Për shambull, i kumpoha në francesë, konsumojnë drumë. O vlajt, ani, mos ma kraso mua bugën e nënës e mine, që ka këtu i veshën balë, me bugën e një zonjë franceze, Madame Claire, për shambull, e cila është nga Paris dhe gatua për audiencën e. Na e rotë, fikë, qëtë e qëtë i ujë, qëtë i apak, qëtë i apak. Qëtë i apak, qëtë i apak, qëtë i apak, qëtë i apak, qëtë i apak. Pra, tani, vazhdo, po, ku mbetë? Po, lëkë, në shpitemi, këmë qumë manat. A ta merë menja që mënë më më rreti mu. O, më ratë. A tani, nuk kemi ardhur këto për të matur forta. Ja, pa që për shemë për teshëm, më në tim komunikacion. Ose që ju dytë bashkë me njësi, edhe me mu për teshëm komunikacion, edhe për dalim për kopën për rehëm. Ja, ata me me njësi. Ja, më mrej sigur. Shimi jove në arshme, njëjtë në kohë, në të vënjë. Ciao.